E shkruan dot emrin tim e hieroglifet kineze? Ah, pak a shumë, po. Po, do ma, jo, unë dua këtë në vend autografit tënd që e kam në të gjithë librat. Unë dua që të më shkruash emrin kinesçe. Po. Ja. Edhe sa vite kam që se kam shkruar, do të thënë 20. Kaq shkurtër. I lir. I lir. Ky është emri i lir ekonomi apo thjesht i lir? I lir. Okej, okay, dakord. Këtu e kemi emrin e i lir ekonomi den kinesçe sepse unë kam në gjithë libra të firmosur prej ti. Ky është autografi më i mirë që më ka dhënë.